Kënjeri, pra kishte khuluk të madh, ahlak të madh. E Aisha tha për te, wakane khulukuhu el Kur'an, ahlaki i tina ka qenë Kur'ani. Aja është ernek, në qka të dush, veç lype ku pëndën me gjithë vetën ti, e ki shambot personalitetin e ti, alejhi salatu o salam. E tha një, Rasulullah, kër për jena na me ty, për na doke që jenë më gjenet. Gjeneti për para, për na doke që për shofëm. Se për dohëm për i teje, për na mashtrën gruja, për na mashtrën thmija. Me të vërtet, pa pikë dëshimi, ti është lartë, në vlerat lartë atë kulturës o Muhammed. Alejhi salatu o salam. Vlerat lartë atë kulturës, në gjithë lëmi. Pra të arsye sahabë të pejgamerit, alejhi salatu o salam. Asë që kanë të ndu të krahazojnë vetë vetën e vetë, në kur gjo? Me pejgamerin sallallahu alaihi wasallam. Ata kanë bogora me zveti, po. Ebu Bekri e Omeri, e Omeri për shambull, thëtë jemë ndu mjatë, dhe mas i vdes e Ebu Bekri, thëtë jemë ndu mjatë, kali u Ebu Bekri, një herë jemë ndu, dy herë jemë ndu, pas të e cek një rast, kur është një farë gruje që është kuat tje dheri, sa ka qenë plake tjere tjere, dhe mas i ka dek, Ebu Bekri, e plaka se ka di që pashkenë Ebu Bekri, më shefta s'pja këqyri, shpim tja pas rënë nejse, është cilësi e mirë ati burit mirë, dhe cilësi është do burit tjetër me shkume në timu njerëzve, në që ka që i kretar komune, shkume në më njerëzve, ta shkume njerëzve të hajrin, a e kon kalifi mëslimonve, e pas të Ebu Bekri, Omeri thët, on, jam mundu tja ka lekti njeri ju, por e kum pase, nuk mu imja kalu, bile një vend o nuk jam asa një kime e flokut në gjokësin e Ebu Bekrit. Gara me zveti. O fidhali këtë thëllje të nafesin më të nafisun, por jo me pejgamberin. Por me zveti, sepse kë njëri lartë, kjo lartë, kjo lartë, kjo lartë. Alejhi salatu wa salam. Allahu kanë ngritë, të bareke wa ta'ala. Allahu kanë ngritë. Kë njëri pra kishtë khulluk të madhë, ahlak të madhë. E Aisha tha për te, wakane khullukuhu, El Kur'an, ahlaki i tina ka qenë Kur'ani. Pra ndash me po Kur'anin e gjallë, të personifikuar ka hecë, kjo është Rasulullah. Sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Kjo është Rasulullah. Kur'ani gjallë, që nuk pat njerin këtë dynja. Mik dharmik, e përmisht nuk diskutohet, për dharmisht, e që nuk o ma gjepsen, që nuk o mahnetin, që nuk me të nështojna na të shokun, pa test. Qa punë e këti njëri këtu? Qa punë e këti njëri këtu? Pse këti njëri po të blenë me nëherë, po të përfitën, po të hipnotizën, veç kur peshe. Kë fjallët e tina, ma të mëse sa mjallëta. Alejhi salatu wa salam. E haj, ernek dhe mosër për neve, që është do të me qenë e muslimant. Për atë arsiju, Allahu ka thonë, le qad kanë le kumë fi Rasulillahi, usvetun hasenetun, limen kanë i rëgjullahë. O ju mëslimon, ju kini një shambull. Një mundet t'jemi dhe me zveti shambull. Për shambull në mahal, në qytet, lagjën, gjemat, gjamis, themi filani, është shambull i krejt gjematit tonë. Po, por shambull i krejt njerëzimit, mëslimon vë është Rasulullah. Aleyhi salatu vë salam. Pra ndashim e një këdikan, o ju njerë që krejt dynjas. Ju të cilët sënëni me pas vlerat më dha, ju të cilët sënëni me shërnu e emna në histori me mbetë gjallë. Pasën atë njëri, nishtë në rrugën e tina se aja është shambull. Aja është shambull. Aja është ernek. Në qëka të dush, veç lype ku pëdën me gjithë vetën ti, e ki shambull personalitetin e ti, alejhi salatu o salam. E ambel, e butë, i më shërë shumë, i dashtëm, e në familje, me shokë, i butë, i ambel, edhe me dëshman dhe me këndërshtarë, edhe me hasmegji, gjithë mund i ambel dhe i butë, la ilaha illallah. Zëtën Allah i thafë bima rahmetin min Allah i lintë lehëm, o le kënde fadhën gali dhe lë kalbi, lën fadhu min hauli. Allahu qëjtë i rahmetë o Muhammed, pra të duke i të boni të rbik, dhe andë të boni të mirë, dhe me butësin, e mbëlsirën të ndë. Arritin nga përfitu zemrat e njerëzve krejt. Dhe më sahabë të pejgamerit aleyhi salatu vë selam, si kurse jetën në pejgamerin 24 orë. Si kurse
nuk mundeshin me hjek, jo vetëm prej mendjes, po as prej zemrës, as prej shpirtit, personalitetin e ti 24 vot. Dhe me bë pak një trom një zbe, dhe një ku për neve. Qysh bëhat ke pun, me se na dal për dinit. Për atë arsye disa prej tyne, se Hamdhale, Sheti Bubekri, e bashkë me Bubekrin, shkun të pejgamberi, e tha një Resulullah, kër për jena na me ty, po na doke që jenë më gjenet. Gjeneti për para, po na doke që për shofëm. Se për dohëm për i teje, po na mashtrën gruja, po na mashtrën thmija, po na mashtrën dynjaja, pra ju zbeh pak, ra termometri zhiva pak. Dhe më një herë qërtun vetën, dhe thanë kukë për neve Resulullah, nëse që kë nuk është alameti mënafik lukut, atëherë kush pra? Pra sikur se na mënafika. Pra, më këthia të ku thash më heret. Mësë me harru personalitetin e ti, këta, jo vetëm që ku sa ishen pejgamberin, alehi selam, por dhe të shpija vetë, edhe në fusha, ata punë në mërë njerë që ishen se ku na, punu, punëtor, katunare, trektare, dilëshin pazare, në trege, punë fushe, dukush atje me deve, dukush atje me lëpe, dukush atje me dhene, si ke dynjaja. Por, personalitetin e ti me veti. Edhe një trëmë, një zbehë, një ftof, a thumër s'kena dalë për dinit, e mirë tash mi thana aty në sahabëve, e mirë e na, thu qëka puna jonë, që bëha ki mësme kam puna e namazit, na bëha kia 2-3 dit, se kujtojmë atë personalitet ti na heq. Edhe bëha kia shkon muje, 2 muj, mësme thanë ma shumë, ne në familje tona, nuk e përmenëm para thmive dhe para gruzë dhe para rabë veçpis, atë personalitet të madhë, të ati njeri të madhë, alejhi salatu wa salam.